mbrëmë të gjithë atyre që në ndjekin në këtë moment. Kemi folur shumë për futbolin, kemi folur për Superligën, kemi folur për takime ndërkombëtare, kemi folur për ekipin kombëtar, kemi folur për futbolin e grup moshave, por asnjëherë nuk kemi folur për futbolin e femrave. Është një aktivitet risi në vendin tonë që funksionon prej pak vitesh. Pikërisht minutat e këtij emisioni do t'ja kushtojmë tërësisht futbollit të femrave të qytetit të Durrësit. Prej vitit 2007, të nderuar miq, funksionon dhe kampionati kombëtar i futbollit për femra. Është një aktivitet zyrtar ku prej pak vitesh funksionon edhe ekipi i futbollit të qytetit të Durrësit, e cila përfaqësohet me ekipin e Shkëndisë së Durrësit, pra me shkollën e mjeshtrisë sportive. Pikërisht për të folur rreth kësaj teme, në studio kam të ftuar drejtorin e shkollës së mesme kombëtare të mjeshtrisë sportive Bernardina Qiraxhia, Artur Velaj. Mirëmbrëmje Artur, dhe të falenderoj për praninë në studio. Mirëmbrëmje. Ilir Kastrati, antar i departamentit të futbollit pranë kësaj shkolle, si dhe trajner i futbollit i skuadrës së futbollit të femrave. Mirëmbrëmje Ilir. Mirëmbrëmje. Faleminderit për panelin e studio, si dhe Bleona Aliaj, nxënëse e vitit të tretë pranë kësaj shkolle, pjesëtare e skuadrës së futbollit të femrave. Mirëmbrëmje Bleona, dhe të falenderoj për praninë. Artur, bisedën po e filloj me ju. Prej pak vitesh, siç e thash edhe në hyrje të emisionit, funksionon ekipi i femrave përfaqësuar nga shkolla juaj. Si kanë qenë fillesat e para të krijimit të këtij ekipi? Ekipi i futbollit të femrave në shkollën tonë ka disa vite që është krijuar. Faktikisht është krijuar nga trajneri i kësaj shkolle, Jovan Bardhi, dhe ka arritur deri në një farë mënyrë që të bëjë një ekip, të krijojë një ekip modest të futbollit për femra në shkollë. Ndërsa këtë vit është viti i parë që ne marrim një okej nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve për hapjen për herë të parë në shkollën tonë të futbollit të femrave. Dhe tani ky ekip që ishte, pra ky ekip modest që ishte në shkollën tonë, u përqendrua në departamentin e futbollit. Pra, ne kemi specialistë që ashtu siç kanë dhe ekipet e tjera të Superligës, ato të rit, para të rit, edhe ekipet e tjera që kemi në shkollë, morën dhe ekipin e femrave. Departamenti i futbollit u mblodhën përpara fillimit të vitit të ri shkollor, dhe vendosëm që trajner i këtij ekipi të femrave të ishte profesor Ilir Kastrati. Kuptohet që fillimi është gjithnjë i vështirë, prurjet e para të vajzave ishin pak, si më thënë, numër të vogël, por shikojmë që kemi një interes tani. Tash kemi fillimin e kampionatit, që vajzat shkojnë në përrethe, bëjnë takime, shikohet një interesim i madh si nga ana e vetë vajzave që kanë dëshirën për të marrë me këtë sport, por gjithashtu edhe nga të interesuara vajzat të tjera që shprehin interes, që kanë dëshirën për të marrë me futboll. Një risi tjetër që ne pam këtë vit, që u organizua një kampionat i klasave të 8-a dhe të 9-a, që organizoi Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me ka qenë me qendrën kulturore të fëmijëve. Po, me zyrën që kërkoni qendrën kulturore të fëmijëve. Ku dhe ne dhëm kontributin ton si shkollë me gjyqtar në këtë aktivitet. Po ajo që në bëri përshtypje ishte masivizimi i madh që kishin, dëshira që kishin këto vajza të klasave 8-a dhe 9-a për të marrë për lojën e futbollit. Për lojën e futbollit. Pasi nesër mund të jenë dhe kontingjent për po aty fillon, ke moshat. Patjetër, nëse do të arrijmë që moshat të aktivizohen sa më shumë me futbollin, ato do jenë edhe prurja kryesore për shkollën e mjeshtrisë sportive.
Profesor, nuk ju duket pak si evonuar futbolli I femrave në qytetin tonë ku aktualisht jemi në vitin në fund të vitit 2014 dhe jemi akoma të përfaqësuar me një ekip futbolli, pra vetëm me atë të shkollës së mjeshtrisë sportive apo një ndryshe si Shkëndija e Durrësit. Jemi pa vënë as vonë, asnjëherë s'është vonë, më mirë vonë se kurrë. Pa mjafton të ketë një fillim. Sot ne kemi një fillim që ky aktivitet është tërheqës për vajzat. Është tërheqës, kemi një fillim të mirë dhe kemi një risi në shkollën tonë për futbollin e femrave. Asnjëherë nuk është vonë, unë nuk mendoj se është vonë, shikohet që ka interes, edhe një pjesë specialistësh që ndoshta ishin pak skeptik në fillim për fillimin e këtij aktiviteti, edhe ato kanë ndryshuar mendje. Kuptimin e kishim disa trajnerë që u dukte si e parealizueshme në fillim, por që tani e shikojnë që ka ardhur koha të shtrohen të gjithë në punë për ta aktivizuar, për ta masivizuar më tepër këtë rrisi. Futbolli I femrave është edhe një ndër pikat e licencimit të UEFA-s për klubet sportive. Pra është janë le ta themi udhëzimet e fundit që çdo ekip të ketë dhe futbollin e femrave. Siç sikundër ndodhet edhe në vendet e tjera më të zhvilluara me futboll sesa Shqipëria. Një pyetje tjetër që vjen natyrshëm, si është organizuar ky ekip nga pikpamja organizative, meqense është rrisi le ta themi, sa I takon pjesëmarrjes në aktivitete zyrtare, pasi ky ekip merr pjesë në Super League, siç e thatë dhe ju pak më parë. Pasi që të marrësh pjesë në Super League kërkon disa respektimi disa kritereve bazë si garancia financiare, terrenet e tjera. Po ne marrim pjesë në Super League-n e futbollit shqiptar me ekipe të tjera, siç kemi ekipin e Trive që përfaqësohemi, ekipin e para Trive dhe kemi edhe ekipin e kategorisë tretë. Pra jemi në federatë. Pra keni një eksperiencë. Kemi eksperiencë dhe edhe përsa I përket komplet strukturës, si të thuash, e kemi të gatshme. Dhe futja futbolit femra nuk është se ishte e vështirë për nga ana organizative. Asi kishë një strukturë të ngritur me departamente të organizuara, është e vërtetë. Plus që edhe Federata Shqiptare e Futbolit ofron dhe ajo ndihmë financiare, që e jep në disa kiste këtë ndihmë financiare për futbolin e femra, për ta motivuar futbolin e femra. Dhe kjo është. Po Ilir, më shtoni diçka? Faleminderit një për ftesën tonë. Dhe do të shtoj diçka për organizimin e kampionatit të Superligës të futbollit femrave. Futbolli I femrave në përgjithësi, domethënë u nis si diçka e dyshim në gjithë Shqipërinë flasim, por duke kaluar vitet filloi një seriozitet, filloi një kërkesë, filloi një pasion I fshehur tek femrat. Për lojën e futbolit. Kjo u tregua ku? U tregua në radhë parë në pjesëmarrjen e ekipeve në Super League. Deri para pak vitesh ishin 6-7, maksimumi 8 ekipe, të cilat nga këto 2-3 largoheshin gjatë kampionatit e linin mes. Dhe këtë vit do tregoj seriozitetin më të madh të këtij kampionati sepse marrin pjesë 12 ekipe, të cilat deri tani po luftojnë të gjitha nga vendi I parë deri vendi I fundit me një luftë shumë korrekte sportive, me një dëshirë të jashtëzakonshme nëpërmjet lojtarëve, të cilat tregojnë dëshirën që këto femra kanë për futbollin. Ashtu si tha dhe drejtori, domethënë, ne si departamenti I futbollit u mlodhëm dhe vendosëm që këtij sporti të ri tëri për momenti se a ishte I zhvilluar si ekip, të ishte një specialist futboli I cili të jepte kontributin maksimal me eksperiencen e ti, me studimet e ti, me punën e ti, jepte një ndim më teknike, më organizative, më të specializuar. Po duket si ju ka ndonë dhe detyrën më të vështirë, realisht. Të thëmë të drejtë, të thëmë të drejtë, të thëmë të drejtën, kur mu caktua kjo detyrë, nuk isha dakord, sepse
kam punuar me moshat të ndryshme, por me gjinit tjetër nuk kam punuar. Dhe është shumë e vështirë për mua, sepse nuk njifem mirë me karakterin dhe me psikologjinë e tyre. Dhe shumë e vështirë të punosh, por haq dhe një dëshirë, tani që po vazhdoj punën me to, është dhe një dëshirë, sepse filloj dhe t'i kuptoj dhe psikologjinë e tyre, sepse është një psikologji shumë e veçantë. Pra, do të them që Superliga, kampionati, se kjo quhet një Superligë, përveç kampionatit ne kemi dhe Kupën e Republikës, tani ne mbaruam sa po mbaruam fazën e parë, ne kemi dhe Kupën e Republikës, të cilat bëhet me sistemin e lemit. Pra, si funksionon, le ta themi, dhe Superliga e tërritërve? Ne jemi një Superligë, si që është Superliga e tërritërve, vetëse këtu ka një më numër i pak të ekipeve. Po, po, është edhe e logjikshme që derisa të zhvillohet futbolli ferë, do të ketë to mangësira. Po, edhe një herë, domethënë, masiviteti shumë i lartë dhe shohim drita të ndryshme në për qytete të ndryshme që fillojnë dhe ndizin fikën, të cilat tregojnë që dhe atje ka dëshirë, por masiviteti është pak më i ulët. Mos harrojmë që në Superligën tonë merr pjesë Bilisht i Korçës. Po, atëherë me qira fjala, cila është shtrirja gjeografike? Po. Për masivitetin që ka marrë futbolli i femrave. Shtrirja gjeografike po thotë si se duket është shtrirë më shumë në qytetin e Shkodrës. Po. Kemi Fierin, Apollonin e Fierit, jemi ne qyteti Durrësit, që përfaqësohet nga shkëlqyeja e Durrësit. Është Tirana, është janë edhe dy ekipe të tjera të Tiranës janë Kinostud dhe Dajti. Është Elbasani, që edhe ai është një ekip i ri që është futur tani. Është Bilishti i Korçës, mendojmë dhe dhe prandaj e sot edhe unë si shëmbu këtë, që mendojmë që një futbol femër është në Bilisht Korçës, do të thotë një shumë. Që ka atëher, pak të zhvilluar futbolin e neshkëve. Ne si qytet i Durrësit me 300-400 mijë banor, jo një, por ne du të kishit 2-3 ekipe femër është. E tha drejtori që ka nisur një punë e mirë dhe pra, gradualisht do të ketë do përhapet pa tjetër. Përderisa pra, ka dëshirë, geografike është pothuajse në të gjithë. Edhe Kuksi, mendojmë, kemi edhe ekipin e Kuksit që është ndër pretendentët kryesor të Superligës tonë. Do të ndalemi edhe pak më pas. Atëherë Artur, kush e përfaqëson këtë skuadër në aktivitetet zyrtare, lidhur pak edhe me pyetjen që bëra pak më parë, si dhe në marrëdhëniet me Federatën Shqiptare të Futbollit? Pra cilët janë personat të autorizuar, le të themi, që përfaqësojnë skuadrën? Po ja, personi i parë i autorizuar është profesori Liri Kërkastrati, që është trajneri dhe është përfaqësues i, po jemi bashkë, edhe unë jam një nga profesorët sepse kjo e ka dhe rregulluar që duhet të jenë dy persona. Edhe jemi unë si drejtori i shkollës edhe profesori Liri që jemi si përfaqësues të zyrtar të shkollës së mjeshtrisë sportive pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Por nga ana zyrtare. Zyrtare, sigurisht, edhe unë këtu e kisha fjalën, nga ana zyrtare. Dhe sigurisht sikundër ndiqen dhe aktivitetet e të rinjve dhe të para të rinjve ku ju përfaqësoheni në Superligë, besoj se edhe në futbollin e femrave Federata Shqiptare e Futbollit ka kritere tepër të rrepta lidhur me praninë e mjekut, ambulancës. Pra nuk mund të konceptohet apo jo i lirë. Absolutisht, ne fillim ndeshje pa praninë e një lloji. Absolutisht, domethënë kushtet janë biles dhe më të rrepta për femrat, për femrat. Një ndeshje nuk mund të zhvillohet pa praninë e ambulancës, mjekut, policisë, vëzhguesit, delegatit federatës. Deri tek e fundit domethënë, por duhet të them që deri tani futbolli i femrave nga ana e zhvillimit të ndeshjes, nga ana e korreksisë të zhvillimit të një ndeshje është shumë e kënaqshme. Pse? Sepse të gjithë vinë dhe shohin diçka të re dhe e përkrahin atë. Sidomos lojtarët tani janë me njëra tjetër me ekipet e ndryshme, kanë krijuar afrimitetin e tyre. Dhe përveç se janë kundështare në fushën e lojës, mua më pëlqen që mbas lojës ato vend rrinë, takohen, kanë kontakte me njëra tjetërën në kuptimin
e mbështetje si njëra tjetër, se do të thonë kjo është shumë gjë e bukur. Atëherë pyesim dhe Bleonën që kemi në studio. Bleona, si ndodhi që u futët në rrugën e futbollit? Si ka qenë fillimet e tua? Në radhë të pa, dëshira ime për futbollin ka qenë shumë e madhe. Edhe për sa i përket për në Shqipëri, domethënë Durrës, nuk e imagjinoja që mund të hapte një ekip. Pasi sporti, futbolli është për meshkull. Edhe kështu dal nga dal, duke u kriju, duke lujtë më shumë më gocat, vendosëm të pyetim se ku mund të hapte një ekip. Edhe kështu morëm informacionet, edhe dhe sa hapë një ekipin tonë, ku normal nuk mungoni mas në stërvitjas, edhe arritim të ku jemi satë. Satë që keni ndjekur futbolin, ka qenë një dëshirë e jotja edhe pak më parë, dhe me të dhënë mundësia, ju jeni sot një ekip futboli. Do të thoja që sa indiqni aktivitetet kombëtare të futbollit shqiptar, kam parasysh Superligën, aktivitetet edhe ndërkombëtare. Sa interesuar jeni edhe tani tashmë që jeni në botën e futbollit? Gjithmonë. Dëshira për ta parë futbollin edhe për ta luajtur ka qenë gjithmonë shumë e madhe. Si ka qenë përshtatja juaj me rregullat e lojës futbollit, pasi dihet që për një femër, sidomos kur është në hapat e para, përshtatja me rregullat e lojës futbollit mund të ketë dhe ato vështirësitë e veta, duke filluar që nga minutazhi i lojës, pra një 90 minutësh, sa e përballueshme është për një femër. Gjithmonë varet nga personi individi që e luan. Flas për veten time, s'kam pas asnjëherë s'kam pas ndonjë gjë që mund me mos lujt. Gjithmonë kam qenë në rregull. Edhe si e përballoni ngarkesën fizike? Po do? Si e përballon ngarkesën fizike? Po flasim konkretisht të ju, si e përballoni ngarkesën fizike? Është pak e lodhshme? Jo. Unë për vete nuk jo, e kam. Jo, për vete, domethënë nuk e ke problem. Një 90 minutësh profesor e femrat veçanta e nxjerrin pa problem. Jo, disa po, disa jo, sepse shoqë, flasim për realin tani 90 minuta loje nuk janë pak, janë edhe për një mashkull është shumë e lodhshme, ne ndjekim futbollin edhe botror, jo vetëm shqiptar, është shumë e lodhshme. Është vërtet. Për këto që luajnë është dhe këto është një vështirësi, me vërtet do këto janë goca të reja dhe për momentin ajo thotë unë nuk lodhem, pa ajo nuk e kupton rendimentin që ka në fillim të lojës dhe rendimentin që jep në minutën e 90 para se të përfundoj. Domethënë vetëm një specialist futbolli ose një që me vërtet e kupton anën fizike të saj, e kupton që ku ishte në fillim dhe ku ishte. Gjithsesi, përgatitja fizike, ose më mirë të thëmë pjesëmarrja e këtyre gocave në stërvitje, rregull, këto i bën që këto të ecin më lart dhe mos ta kuptojnë fare lodhin, mos kuptojnë fare atë vështirësinë e lojës, sepse ashtu si sa dhe ju, domethënë, edhe përshtatja me rregullat e futbollit është shumë e vështirë, sepse përveç se është një sport shumë i ri për femrat, dim shumë mirë që edhe në shkollën e fillore ose nëndvjeçare, këto nuk kanë zhvilluar aktivitetin e futbollit, domethënë gjithmonë basketboll, voleboll, sportet e tjera, domethënë sportet me duar, sportet lojnat me dorë. Pra, futja në rregullat e futbollit është diçka shumë e vështirë. Diçka e vështirë. Dhe po megjithatë, un jam shumë i kënaqur që këto janë përshtatur jashtëzakonisht shumë mirë. Ne do të vazhdojmë bisedën, por më parë do të ndjekim një insert ku kemi përgatitur intervista me dy prej vajzave të tjera pjestare të skuadrës së futbollit të femrave të kësaj shkolle dhe do të rikthehemi në studio. Pra, ndjekim insertin e përgatitur dhe rikthehemi përsëri në studio. Te ky sport mua më tërheq shumë sepse është një sport i cili më shumë është mashkullor se sa femëror, është një pasion imi shumë i vjetër dhe falenderoj shkollën tonë dhe ekipin
që na ka mundësu që ta zhvillojmë sa më shumë këtë sport. Edhe pse ndoshta është një çik si tabu këtu në Shqipëri, se futbolli i femrave është pak më pak si i meshkujve, por gjithsesi me kalimin e kohës them se do përmirësohemi më shumë. E ndjeni se keni përkraje? O, sigurisht që po, sidomos nga shkolla, kemi përkrajen më të madhe, me që jemi dhe shkollë sportive, na ka përkrajë si nga ana financiare, si nga rroba, veshje, gjithçka. Ju në çfarë pozicioni luani? Unë jam sulmuese dhe luaj sulmuese, përgjithsisht luaj sulmuese. Çfarë synimi keni, le të themi? Atëherë, synimi më i madh është të vitëm shumë, të punoj sa më shumë që të shkoj sa më lart. Më pëlqen shumë të luaj me kombëtarin shqiptar normalisht. Është nder për mua të luaj me kombëtarin dhe shpresoj për sa më lart, të jetë mundur. Si ka shkuar ecuria skuadrës suaj në këtë kampionat? Atëherë ka shkuar mirë, sepse ne jemi një ekip i ri, sapo kemi filluar, por ka shkuar shumë mirë. Futbolli është një sport shumë i mirë, më pëlqen shumë, si, edhe pse është pak si maskullor. Pozicioni im është si portiere. Më pëlqen që të ecë sa më lart, edhe pse si femra që jemi është një rol shumë i vështirë. Më pëlqen bëj ato që edhe s'mund t'i bëj, dot. A keni sigurinë në port? Ndihemi çik pak si ciklet kur jam port gjatë lojës. Edhe pse kam mbështetjen e presorit sidomos edhe të lojtarëve, kam shumë siguri. Ishte dëshira juaj për të zgjedhur këtë rol në skuadër? Dëshira ime normale, po e kam zbuluar me kalimin e kohës, edhe pse kam luajtur si lojtare. Cili është idhulli juaj nga portierët që luajnë? Pasi përderisa keni zgjedhur këtë rol, besoj se keni një idhull. Nuk e di thjesht. Më pëlqej të jem më shumë se ç'jam, të jem nga portierët më të mira, edhe pse ndoshta do të arri rezultatit nga stërvitja ose sidomos edhe nga mbështetja e gjithëve. Si shkon në procesi stërvitor, si ndjeni ju si ekip? Shumë mirë shkon, edhe pse nuk është se kemi të shumë kushte. Do ishte më mirë të kishim fush që të bëshim stërvitje, edhe bëshim sa më shumë stërvitje që të temë. Ju ndjekin sportdashës gjatë ndeshjeve zyrtare që keni? Normale, shumë në ndjekin. Edhe në mbështesi, sidomos kur kemi ndeshin tu të shkolla, si fusha jo. Keni ndoj synim për të rritur? Qëtesi sa më lartë, pse mos t'jem në kombëtar, mbështes Shqipërin, kjo është rezultatja. Dhe fundit, si shikoni ecurinë e futbolit të femrave në Shqipëri? Është pak si e vështirë, futbolit për femra, sepse normalë është një sport për meshkuj. Femrat normalisht që e mbështesin shumë edhe pse mos jetë në rritje sporti i femrave. Është pak si bie dhe shumë sy nga persona që e shikojnë. Jemi rikthyer përsëri në studio. Ilir, në çfarë kushtesh stërviteni? A janë ato të përshtatshme, pra kanë parasysh terrenet sportive? Është pyetje shumë e drejtë jo dhe me vend të cilën nëse ju nuk do ta kishit prekur, unë do ta prekja unë. Atëherë, me marrin e ekipit në dorëzim, kujton, po, sepse përgjithsinë kanë këto të para që luajnë futboll, pastaj jam edhe unë që i drejtoj. Por që të futen në fushë të lojës, duhet përgatiten në një terren sportiv të përshtatshëm. Dhe kushtet dhe përgatitjes së stërvitjes së tyre është shumë e vështirë. Aktualisht ju ku i kryeni seancat stërvitore? Ne zakonisht, domethënë i bëjmë stërvitje aty pranë ambientit pranë shkollës ose të këfushat afrë stadionit. Aty ku zhvillojnë, stërvitje dhe ekipi i meshkujve të shkollës tonë. Superliga dhe parë. Plus, që stërvitje dhe qana kemi bërde në për kalqetë në vëndet të mbjullë, sepse dimri afron, shiu, këto janë më delikate, më duen pak kushte më të mira në kuptimin figurativ të fjales. Por stërvitja është shumë e vështirë. Kushtet e stërvitjes janë shumë të vështira. Të cilat lënë për dëshiruar, prandaj edhe këto i sakrifikojnë jashtë mase. Që nga fjala vjen në dhomat e zhveshjes,
Për dhomat e zhvesit, për këto na ka ofruar edhe shkolla, kemi, kanë ambjente të tyre të dhomat e zhvesit, kanë... Pasi kërkojnë në kushte disi më speciale, për shkak se janë femër. Më specifike, më ashtu, por dhomat e zhvesit kanë. Nuk është problemi, domethënë, vetëm të dhomat e zhvesit, problemi është... Terrenet sportive. Aty ku dali kjo në fush, kjo vajzë që do dali në fush, ose një prind që shikon vajzën e ti, ku stërvitet kjo vajzë? Në çfarë kushte të vitit? Atëherë pyesim edhe drejtorin, çfarë po bëhet për të ndryshuar këto terrene sportive, për të marrë në masë aq sa mundet, për ta bërë të mundur që këto terrene të mos jenë më në ato kushte, siç e tha profesori Liri. Tash kuptohet që ka shumë për të bërë. Ka shumë për të bërë, por që a ka një hap konkret, le ta themi, a ju si drejtuesi shkollës? Ne gjithnjë jemi në tratativa me ekipin e Teutës që të në lejojnë sa më shumë që ne të marim pjesë të paktën të ka aneksi kërësorë që është atje, që është një nga fushët më të mira, që ne bëjmë njërë një avë atje stërvitje, po që jemi të redative që të shtojnë numër në stërvitje për në të fushë të paktën. Plus, në ofrojë dhe një kolegji Durësit, Albanian kolegji, edhe kjo në ofrojë një ditë një avë, të kësi për të këfusha e re që kam bërë ato, një kalqeta e vogël është, por që, me fjallë, është edhe kjo një farë mundësie, por me gjithat e, duhet jemi të ndërgjeshëm që përsej për këtë fushave të futbolit, një qytet me 300.000 banorë që është Durësi, që ka vetëm një aneks, kjo është shumë e pakët, shumë e pamjaftueshme, që në ata aneks atje do përplasen të gjithë ekipet. Janë shumë ekipe që kryejnë. Aty përplasen të gjitha ekipet. Që nga gruposhat më të vogla, paktën para të rinjt, e deri tek ekipi i parë. Kjo se do kërkojmë një sport cilësor që edhe ne të konkurrojmë në përhapësira si meshkuj, femra, duhet patjetër që të ndërtohen terrenet e reja, që është shumë e domosdoshme. Pa tjetër, terrenet sportive është baza e zhvillimit një sportit. Nuk mund zhvillosh do të anën teknike, taktike të një ekipit, ose një shtriri fizike, tekniko-taktike në fush, kur këti terrenin e ketë pa përshtatës. Së mund të kërkosh një moshatari, ose një vajzë që është në fillimet e futbolit, që e ka dëshirë me të tëtë, që është në klasën e 8 ose klasën e 9, që dëshiron të vazhdoj, atë, të vinë në ato kushte kur nuk mund të bëjt dytë pasimet sakta, ose sepse të rrënë. Po ndeshjet zyrtare, ku i zhvilloni, pra për kampionatin kombëtar? Ndeshjet zyrtare, ne i zhvillojnë tek aneksi i stadionit, tek fusha... Është një ambient i qertifikuar nga federata shqiptare e futbolit, i cili është i përshtatshëm momentalisht, por është i papërballueshëm për gjithë ato ekipet e Durësit. Për ne është mirë, por është i papërballueshëm sepse Durësi, si thamë, është qytet i madh dhe sa po vjen po zgjerohet. Normalisht, ndihet nevoja e terreneve të reja cilësore, pasi duhet ta themi se ky aneks është vërtet mjaft cilësor me parametrat bashkëkohor, sikundër edhe janë dhe udhëzimet e UEFA-s. Pra me ndryqim, me bar artificial, i rrethuar, ka vërtet parametrat e duhur. Fjalla vjenë, po në rrethe, që farë ambjente është gjeni? Ku i zhvillonin ndeshjet? Të thëmë të drejten në rrethe. Të thëmë të drejten në rrethe janë ambjente edhe më të mira. Të paktën me ekipet që shkojmë me ekipin e femër. Në ku shkojmë në përrethe, në Shkodër, në Fjerë. Në Fjeri kanë një nërë kompleksin më të mirë. Pra, edhe ata nuk i bëjnë ndeshjet në stadium? Jo. Kanë terrenet cilësore. Kanë ambjente të shkëlqyra, do më dhenë akomodimi, zhveshjesh, bedushe, me do më dhenë gjitha këto, Shkodra gjithashtu, ka ambjente, Elbasani, për shumë, ne ndeshje me Elbasani, kemi zhvulluar në Elbasan Arena, në brenda në stadium, ka qenë një ndër gjerat më të bukra, do më dhenë që mbahet mend, të ekipi jonë dhe të ekipi të tyre, do më dhenë, janë shumë të predispozuar për të ndimuar këtë. Dhe të shpresojmë që edhe në Durës do të bëhen ato hapat e duhur, dhe të themi, për zhvillimin e futbolit femrave. E rëndësishme është që puna ka nisur dhe kjo pun të vazhdoj për të zhvilluar dhe këtë sport. Fillimi, ashtu si të drejtori, është i vështirë,
Prandaj doja t'i falenderoja shumë të vajza, sepse këto janë, për mua janë heroinat e para të Durrësit në futboll. Dhe këto duhet shënohen historinë e futbollit të Durrësit, sepse futbolli i Durrësit femra do zhvillohet, do ecë shumë përpara. Nga një ekip do hapen 2, 3, 4, atëherë do lulëzojmë shumë. Por këto ka një merit të jashtëzakonshme dhe thash dhe njerë, këto do jenë heroinat e para të futbolit të femra në Durrës. Pa tjetër. Drejtore, dërsoni të që? Sigur. Jo, është ajo që këto biseda televizive që bënë, për këtë duhet shërbejnë, për sensibilizimin edhe të ambjenteve politike apo sportive, që të arrinë të shtojnë këto ambjente sportive, këto fusha që janë kaq nevojshme. Nuk është mundur dhe përsërisht që Durrësi, një qytet kaq i madh, të ecë si përpara vetëm një fushë, me një aneks që ka për stërvitje. Pra Durrësi ka të nevojshme. Edhe realisht ambientet dhe terrenet janë. Po janë. Edhe thjesht duhet investuar për t'i kthyer në ambientet dhe terrene normale sportive. Një dëshirë, një shtys e vogël, po? Qytetin e Durrësit do ta bëj shumë të kollajshëm për ta zhvilluar këtë terren sportiv. Zbesoj që të ketë qytetarë të Durrësit që nuk investon të paktën 1000 lekë vjetra, po të llogarisin sa banorë jemi. Këto në Durrës, që me ato lek, me 1000 lek, plasim, me ato lek mund të rregullosh një fushë futbolli shumë të kollajshme. Do të thonë vetëm 1000 lek, një kafe. Është e vërtetë, është e vërtetë, sepse... Edhe zbesoj të jetë kundra asnjë nga banorët e Durrësit, sepse janë banorë të qytetaruar, kanë një kulturë, nuk jemi, do të thonë, jo se Shqipëria në përgjithësi, po paktën qytetarët e Durrësit kanë një kulturë tjetër në krahasim me qytetet e tjera. Dhe jam sportdash. Ilir, sa lojtare keni aktualisht në skuadër? Ne kemi 15 lojtare. Ishim 16, tani kemi 15 lojtare. Janë afruar dhe lojtare të reja nga shkollat 9-vjeçare, të cilat tani janë pragë që mbarojnë klasën 9 dhe kanë dëshirë ta vazhdojnë. Pra që nesër pas nesër të jenë pranë shkollës tuaj. Pranë shkollës tonë. Dgjoj, për mua nuk ka rëndësi se janë pranë shkollës tonë ose nuk janë pranë shkollës tonë. Rëndësi ka që ajo ka dëshirë futbollit. Kuptoj. Por që sepse ne kemi pas lojtarë aty të shkollës, të cilat lozin tani me Vllazërinë e Shkodrës, që është kampione. Mbasi kanë mbaruar shkollën, mbasi kanë mbaruar shkollën. Lojtarët e kanë ka vajtë atje, domethënë, sepse futbolli femër nuk ka një limit. Ka një limit minimal dhe maksimal vazhdo sa duhesh. Si që janë të rritur? Normal, mosha minimale mos të bëj është 14 vjeç. 14 vjeç. Ju në ekipin tuaj keni vajza nga Durrësi, besoj edhe nga Rrethët, për shkak të specifikës që ka shkolla juaj. Si është ky raport? Raporti po thosë është vajzat gjys për gjys. Durrësake me vajzat e Rrethët. Kemi gati 8 vajzat të cilat janë nga Rrethët. Të cilat janë akomoduar, domethënë rrinë në ambientet e konviktit pranë shkollës tonë. Duhet të them që edhe ato janë pak më të privilegjuar në kuptimin akomodimit, sepse i kanë kushtet edhe për shërbime dhe për lajm, biles pak më të mira se sa këto që janë nga qyteti, domethënë, sepse aty kanë dhomat e tyre, kanë dushet, kanë ujin, kanë gjithë. Megjithatë, prapë është e vështirë sepse një vajzë që largohet nga familja është më ndryshe. Megjithatë, përkraja e shkollës tonë, përkraja e konviktit, përkraja të i ka dhe kushtet që janë ofruar aty, i ka ofruar dhe dëshirën për sport i ka ofruar dhe ato vazhdojnë me dëshirën në stërvitin. Artur, pse një prind që jo vetëm ndjek emisionin, por edhe i ka rënë syrit të ndjek një ndeshje të futbollit të femrave, mund ta çojë vajzën e tij në një skuadër futbolli femrash. Po, pak e shumë e pregu dhe profesor Liri që tek shkolla jo. Dhe fjala vjen se ideja është fjala vjen jo një sport tjetër, kuptohet me dëshirën e vajzës. Ju çfarë ofroni pak në momentalisht ju si shkollë, se pastaj do të marrë zhvillim tjetër, edhe Durrësi do të ketë ekipe tjera. Gjithë ajo që e tham të pak më parë, ne kemi një departament të futbolit, që historikisht janë marrë me meshkujt, por tani
merren dhe me femrat. Pra kanë një eksperiencë gjatë më pashme dhe ky departament ka ofron një garanci më shumë. Një garanci, po edhe një kulturë sportit, një profesionale të sportit, thonë, dhe ofron edhe besim ke vajzat. Këto vajza që në shkollën tonë, po edhe në kuptimi që këto vajza që kanë dëshirë të vazhdojnë sportin e futbolit, këto nesër do të jenë të kuadrot e para, që do të jenë trenerët e futbolit, që ka shumë mangësi sot në Federatën Shqiptare të Futbollit, që do të jenë gjyqtarët të futbollit, që do të jenë nims trenerë, pra do jenë kuadrot e para të futbollit për femra. Prandaj që një prind kur e shikon që e vajza ka qenë futbollin, e bën më dëshirë sepse thot mund të ketë një të ardhmen në këtë sport. Plus që tek ne shkolla e mjeshtrisë sportive Bernardino Qeraxhia është një shkollë me status kombëtar. Pra që do të thot që ne përveç se nga Shqipëria ne ofrojmë nxënës të na vinë edhe nga Kosova dhe Maqedonia. Ne kemi pas edhe raste të tjera, jo në specialitetin e futbollit, por në specialitete të tjera që na kanë ardhur nga Kosova dhe Maqedonia nxënës. Kështu që ne mund të na vinë nga të gjitha trevat shqiptare, nxënës që kanë dëshirë të vazhdojnë futbollin për femra. Plus që ne kemi edhe konviktin. Pra, i ofrojmë një konvikt që bën të mundur që këto vajza të jenë të sigurt nga ana e akomodimit të tyre. Dhe kështu që mendoj që një prind mund të asjedhi vajzën një shkollë që fiton shkollën e mesme, ka dëshirë mbi gjitha për sportin e futbollit, por edhe mund të marrë një drejtim jetë në vetë. Bleona, në çfarë pozicioni luani ju? Në futboll kam luajtur në qendër mbrojtëse. Po. Është një pozicion shumë i vështirë për ta mbajtur, po. E keni sjellur vetë këtë pozicion apo trajneri? Më shumë trajneri, duke parë. Pra, ju shef cilësitë? Po. Që mund të jeni më e domosdoshme, le të themi. Aty ka rendimente më të lartë. Po, se ju i shikoni domosdoshmë. Idir, në përcaktimin e pozicioneve, meqense ra fjala, ka preferenca nga vajzat për të luajtur në këtë rol apo një rol tjetër, apo jeni ju që ka preferenca nga vajzat? Fjala vjen, janë disa pozicione caktuara, siç është portieri, portieria. Është zgjedhja juaj, duke i provuar, duke i servitur dhe ku shikoni aftësitë? Jo. Vendosni apo ka preferenca për çim portiere? Në përgjithësi, domthonë, meqense ka për rolet e portierit, ne kemi dy portiere. E ka pas është pak rol specifik. Ne kemi dy portiere shumë të mira, të cilët njëra është në vitin e 4 mbaron këtë vit. Është shumë portier i mirë. Ai ka zgjedhur vetë, ka dëshirë, ka pasion. Plus i kemi edhe një portier tjetër që është dhe ajo e vitit dytë. E cila dhe ajo ka shumë pasion me shumë dëshirë vazhdon atë. Por do të thoja për pozicionet e lojtare në fush. Kam sjellur një lloj formule në kuptimin që i kam lënë të lirshme fillimisht dhe pastaj kam piketuar unë sipas rendimentit që do të jep në pozicionin e lirshëm. Plus që ke pasish sipas lojës, sipas kundërshtarit, sipas kushteve pozicionit, vështirësisë, sepse ndryshon kur luaj me një ekip pak më dobë dhe me një ekip në atyre. Ju qëllon që t'indroni pozicionin vajzave? Jo, gjatë lojës, po edhe për shembull që një mbrojtëse fjalë vjen. Po, ka qëlluar. Edhe gjysmën e aktivitetit të lojës në sulm. Si që në mbrojtëse ka kaluar në sulm, sepse ashtu erën rëthanat e lojës, ashtu ishte rezultati lojës, ashtu erën kushtet gjatë asaj lojës, dhe gjatë lojës unë e ndryshove, kalova Bleonën për para dhe të kthevë t'i këtë mrapa që mund të më bulon. Bleona, keni një idhull në futbol ju? Idhull që e mbani si... Idhull të shujan shumë, po që më i mirë është Messi, që dihet. Po, ju luani në mbrojtje, po pavarësisht për qeni Messi po, si lojtar... Në regu, po.
Kuptoj, keni një synim personal, Leona, për të arritur në një objektiv? Synimi është ajo ëndër që ka pasë që e vogël, që të fuqem me një ekip. Ata e realizuat? Po, këte e realizuat dhe me vërtem shumë e lumë. Në tardmin, keni një synim? Edhe falë profesorit edhe drejtorit që na dha mundësin që të lunim për sëri. Kjo është një gjë shumë e mirë edhe e lumë të për ne. Pasi ajo është e që dëshironim. Edhe synimi im është që të arri akoma dhe më lartë, edhe më mirë, normale. Ekipin kombëtar, fjala vjen, mund ta kesh ëndër pa diskutim. Po, normale. Me vazhdimin e karrierës, të reja janë, patjetër, në servitje, mund të arrin. Cila është mbështetja që keni nga familja, Leona? Jo, mirë, gjithmonë kanë ndjekë në ndeshje, si miqtë e mi, familja. Pra ju ndjekin në ndeshjet që zhvillohen. Po, janë pranishëm aty. Duke më dhënë kuraje për më tepër, pasi futbolli ka humbje, ka gëzim, ka normale. Normale. Prandaj është dhe loja që. Po. Po asnjëherë nuk më ka mungu këta. Ilir, si duket rivaliteti në këtë kampionat? Me skuadrave do thoja. Jo vetëm siç e thash edhe pak më parë, domethënë. Ka luftë sportive të... Shtimi i numrit të ekipeve do të thotë që ka rivalitet dhe më të lartë. Dhe rivaliteti më i lartë do të thënë duket tek pikët që janë realizuar gjatë këtij fazës parë, do të thënë, të këtij kampionati. Dhe shoh një grupim, sidomos në mesin e tabelës klasifikimit, të cilat do të thotë ka një ngjeshje. Ngjeshje me diferencë shumë të vogël pikëve. Kjo do të thotë që pothuajse të gjithë ekipet janë me një nivel pak a shumë të njëjtë, përveç 2-3 ekipeve që janë cilësor, sepse kanë edhe një farë sponsorizimi më të madhe. Kush është ekipi më cilësor, ose që udhëheq aktualisht kampionatin e futbollit? Unë nuk dua tani të cilësoj ekipe, sepse... Jo, që bënë diferencen. Diferencen janë... Nuk është fjela për cilësi. 3-4 ekipe, për shumë është Vllaznia e Shkodrës, është Kuksi. Pra që janë elitët e futbollit femrave. Po, cilët janë dhe rivalet kryesor për kampionat. Ju të... Ku e shikoni vetën në këtë kampionat? Nisur edhe nga pozicioni që keni në renditje, sigurisht. Unë ku shikoj vetën? Tani, piksinimi jonë kryesor është që ne të njëtim sa më lartë. Dhe me që me shtonë dhe vajzat, lojtarët, në krahasime me kampionatet e tjera dhe të tjera që i kanë ndjekur, do më dhe në këtë vit ka një farë rritje në arritjen e pikëve, në marrjen e pikëve dhe cilësisë futbollit. Sepse edhe stërvitja është më specifike, më e bukur, më tërheqëse dhe besoj që ne do ngjitem sa më lart, por paktën të jemi në gjashtën e parë të renditjes. Kjo do të jetë, domethënë, të cilën pak a shumë jemi aty deri tani. Thatë që fillon pas pak ditësh dhe një kompeticion tjetër për futbollin femër, që është Kupa e Shqipërisë. Po. Me çfarë synimesh shkoni ju në këtë kompeticion? Synimet tona janë që ne të kalojmë të paktën këto fazat fazat e para gjithmonë, sepse pastaj vjen dhe shtrëngohet, vjen dhe vështirësia është më e madhe, siç e thash. Po gjithsesi ne do i bëjmë një zbentin deri në fund. Themi se të paktën do të futemi deri në kaçe. Cilin repart vlersoni si më të konsoliduarin skuadër? Për mua, po. Sigurisht për ju si drejtë. Reparti i mbrojtjes. Aty shikoni edhe pikën më të forte. Edhe një qetësi në kuptimin, domethënë një siguri, domethënë tek lojtarët. Pastaj reparti që çalon janë reparti i mesfushës. Pra ka shumë punë për të bërë edhe. Normalisht ka shumë. Por prandaj tash ne duhet jemi të kënaqur me masivitetin radh pa, se duke pasur masivitet sa më të lartë, atëherë do fillojmë të kërkojmë cilësinë sa më të lartë. Pra, patjetër, masiviteti pastaj do të sjellë cilësinë. Doja të shtoja edhe diçka, meqense ta sigurisht edhe partet e për aty Bleona është një ndër lojtarët e mirë të ekipit, por unë i kam të 15 lojtarët i kam të mirë. Pra, nuk diferencohet, domethënë asnjë nga këto dhe biles doja të thoja sepse dëshirin e kapitenit unë e xhiroj në ekip.
Domethënë sot e ka Leona, nesër e merr Eli, pas nesër e merr Elsa, pse? Domethënë këto të gjitha janë njësoj. Prandaj thash të 15 lojtarët janë të një niveli për mua. Por dikush jep rendiment më të lartë, dikush jep rendiment, dhe kjo nuk do të thotë sepse sot është Leona në studio dhe Leona është më e mira e ekipit. Pa, ja, se në kuptimin e mirë, kjo është një ndër përfaqësuesit e ekipit femër dhe e meriton. Patjetër. Por duhet të them që edhe lojtarët e tjerë e meritojnë dhe ato. Në vendin Blonës mund të ishte edhe dikush tjetër. Kur të jetë studio më e madhe këtu, edhe pranimi do të jetë më shumë vajza, do ta mbushim patjetër. Patjetër. Dhe ky kjo është vetmja i vetmi shkak që këtu nuk është gjithë ekipi, i bëjmë kritikë. Patjetër, zbavoni më tepër këtë studion tuaj. Masiviteti dhe në studio ka edhe ato vlerat e veta. Ilir, ju punoni vetëm, pra jeni trajner i vetëm që punoni me këtë skuadër femrash, apo mbështeteni edhe nga, përveç sigurisht mbështetjes që keni kryesore nga drejtuesi i shkollës? Jo. si jeni të organizuar? Po. Radhë parë ne jemi një departament i futbollit. Po, e tha drejtori, që jeni prej 8 vetash, mos gaboj. Prej 8 vetash, të cilët të 8 ne jemi të licencuar sipas kriteret të UEFA-s. Po. Domethënë me parametrat dhe me licencimin e saktë. Ndima keni asistent, le ta themi? Asistent pothuajse jemi të gjithë. Domethënë ne në ndeshje, kur zhvillohet ndeshja, kemi një staf të caktuar gjatë javës. Në praninë e vajzave dhe veç, ne diskutojmë kush do luaj, si do luajmë, si me ç'a motivacioni, me ç'a sistemi, me ç'a. Domethënë, të gjitha këto plus që organizimi ky është. Domethënë, se ne jemi një pra merrni mendimet e njëri tjetrit brenda departamentit. Jeni gjithë specialistë, jo vetëm për këtë ekip, jo vetëm për këtë ekip. Po dhe për ekipin e tjera, dhe për Superligën. Po, sepse ju keni, sigurisht, pa ne thash dhe bërë në departamentin. Biles, do të thëmë dhe do t'i falenderoj ata kolegë, sepse thash dhe një, është një eksperiencë e re për ne, dhe të gjithë ata japin mendime për ekipin e futbolit femra. Dhe, dikush në fillim mund t'ishe dhe i dyshim në kuptimin e mendimeve, por të gjithë tani janë të prekupuar dhe ndihmojnë me mendimet e tyre dhe marrin pjesë në aktivitetet sportive. Se po ndërhy patjetër, patjetër. Është një eksperiencë shumë e mirë që unë kam gjetë këtu në departamenti në shkollë kur kam ardha. Këtu kur bëhet një neshë për shembull e të rive në Super League, këtu marrin pjesë gjithë trajnerët, vijnë gjithë trajnerët dhe japin kuraj trajnerit që është në kryesorit, trajnerit kryesor. Po drejton ekipin që luan. Po, bravo. Dhe po njëjtë gjë ndodh edhe kur është profesor Iliri që ka ndeshje, u vinë trajnerët e tjerë, po një mendim, një japin një mendim, japin një këshill, japin një përkraje. E rëndësishme në momente të caktuara. Është një eksperiencë shumë e mirë që unë e kam gjetë këtu ky departament dhe është për të. Presim që kjo eksperiencë të vazhdojë. Pa, patjetër, patjetër, shumë. Iliri, sa ju ndjekin pra në ndeshje zyrtare, sa nga pikpamja e mbështetjes së tifozërisë, pra sa mbështetës keni që ju që ndjeni që jeni në mbështetje, ju mbështesin pra shumë sportdashës. A keni një mbështetje që për t'u admiruar? Shiko, të jemi realist, tani mbështetje janë shumë ana e familjarëve të vajzave ose atyre sportdashëve që me të vërtetë kuptojnë futbollin, me të vërtetë kuptojnë sakrificën e këtyre vajzave. Është e konsiderueshme, domethënë, por mund të them që është edhe pak më e lartë se e ekipeve të të rinjve në Super League dhe domethënë pra ndiqen më shumë ndiqen e kampionati fem kurioz, janë kurioz. Sepse çdo gjë e re ka kuriozitetin e vet. Pra, edhe mirë dhe keq të jetë ndalon dhe shikon dhe bëhet kureshti, domethënë shikon një diçka të re, një diçka të bukur dhe është vërtet e bukur. Pa tjetër, ju luani, cilat janë fanelat ngjyrat zyrtare të ekipit tuaj? Pasi keni dy fanela, besoj, zyrtare dhe atë rezervë. Ne kemi ngjyrën e bardhë dhe një ndër fanelat të tjera që zgjodhin një ngjyrë të kuqe me simbolet e ekipit kombëtar. Jo, domethënë bardhë dhe zezë me të kuqe.
Artur, simbolizojnë gjë këto ngjyra historinë e shkollës, si janë vendosur. Nuk kam parasysh vetëm ekipin e femrave, kam parasysh edhe departament, ekipet e tjera të këtij departamenti, të rinj, para të rinj, si i vendosin këto. Në të drejtën, kjo është një zgjedhje e historike. Ishte një zgjedhje e vetë trenierit dhe vajzave, ishin një zgjedhje spontane e tyre, dhe historikun do ta bëjmë. Historikun e futbolit të femarve do t'a bëjmë, besoj. Në këtë nisën që kemi marë, them se do rritet masiviteti i vajzave në futbol, pa tjetër. Drejtor, me qënë se ju kemi në studio, përfitojmë nga rasti për t'ju pyetur lidhur me funksionimin e departamenteve në shkollën tuaj, pasi ju veç futbollit apo lojrave kryesore, basketbol, volejbol, keni edhe një sër sportesh të tjera që edhe jo rallëherë keni nxjerr element nga më cilësorët në Shqipëri. Po patjetër, ne kemi edhe departamentet e tjera që të kësaj shkolle, kjo është një shkollë me eksperiencë 44 vjeçare. Edhe unë jam një nga nxënësit të kësaj shkolle dhe ajo shkolla ka nxjerr gjithmonë kampione, rekordmen, mjeshtra sporti, pafundësisht. Por edhe kohët e fundit, si për shembull në departamentin e atletikës, ne kemi nxjerr një para pak vitesh rekordmenin e hedhjes gjyles Adriatic Hoxha, që sot është praktikisht rekordmeni, kampioni, kombëtari joni. Sportist vërtet cilësor. Vërtet cilësor, pjesëmarrës në Olimpiadën Adriatikë, Olimpiadën në Londrës. Ishte në Londër. Dhe po kështu edhe në departamentet e lojrave, kemi për shembull ekipin e vajzave, të reve të vajzave, 19 vjeçarët, që janë nivel shumë të lartë. Me sa skuadra përfaqësoheni në aktivitetet zyrtare në të gjitha llojet e sporteve? Po kemi, pra përveç futbollit që folëm, për futbollin që folëm, kemi ekipin e vajzave të voleybollit, kemi ekipin e djemve të basketbollit që ka hyrë rishtas tashti përsëri pas një periudhe pushimi, dhe kemi ekipin atletikës, duhet themi që ekipi atletikës i joni mban barrën kryesore të qytetit, atletika e shkollës. Konkretisht është, mund themi se bën 89% të atletëve të qytetit Durrësit. Dhe mban pikërisht shkolla. Pikërisht ekzistenca e shkollës. Ka dhe një traditë shkolla juaj. Ka traditën. Sidomos në atletikë. Se duhet themi diçka që atletika është një sport që kërkon shumë investime. Që mungojnë sot këto investime. Mirë po, shkolla për traditën e saj, për specialistët që ka, për trenierët që ka, u tonë vazhdojnë të ruaj atletikën. Por që kërkon investime, atletika kërkon investime të mëdha. Dhe shpresojmë që të kemi edhe një këndvështrim tjetër për sportin, edhe në shkollën tonë. Përderi sa të është Ministria e Arsimit, është dhe sporteve. Ne shpresojmë që kjo ministri të fokusohet mirë për sportin si e ardhmë e fëmijëve tanë. Për mendimin tim, një fëmijë duhet merret pa tjetër me sport edhe me artë. Që ti ishë dikush i sot, duhet merresh edhe me artë edhe me sport. Që të formosh karakterin e fëmijës. Ka një zhvillim pozitiv, le ta themi, nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, jo vetëm me ndryshimin e termit, siç ka qenë Ministria e Arsimit dhe Shkencës, por edhe nga pikpamja konkrete, janë disa zhvillime të reja, siç është ora e fizkulturës, shtimi i orëve të fizkulturës në përshkolla, shkollat, patjetër, i sistemit, shtimi i kuadrave që do shtimi i kuadrave, dhe zhvillimi i një sër aktivitetesh vetëm në qytetin e Durrësit në muajin tetor, nëntor dhe fillim tetorit janë zhvilluar disa aktivitete, krose apo kampionate ndryshme, kampionate ndryshme të shkollave. Pra, duket se ka një zhvillim pozitiv. Ne të shpresojmë që i është dhënë prioritet, i është dhënë prioritet, i është dhënë edhe një shtys, që dhe fëmijët vetë, nxënësit vetë e kuptojnë që me sport
mund të arrish diçka. Mund të arrish diçka. Pra, duhet është diçka e dobishme. I bëjmë sidomos grup moshat, duhet i bëjmë edhe prindit e tyre, se sigurisht ata mbështeten nga prindit, ti bëjmë optimist për të ardhmen e fëmijëve. Kjo është ky qëllimi. Ky është qëllimi, pra dhe duhet të ofrojmë diçka, jo vetëm ju e thatë si shkollë, ofroni kushte pak më të mira nga që ofron klubi apo në përgjithësi, sepse kemi aktualisht mund të kemi edhe klube private, siç janë në basketbol, futboll, ka edhe klube private që janë pjesëmarrës në aktivitete ndryshme. Pra ju ofroni diçka më shumë, por në përgjithësi le të shpresojmë që ky zhvillim pozitiv që ka marrë për edukimin fizik dhe sportin të vazhdojë, dhe të marrë edhe sportin, siç e tha drejtori, atë vend që meriton, se duhet ta themi, është lënë pak mazdore, qoftë në investime, qoftë në vlerësim për sportistët më të mirë, po të shpresojmë që diçka do të bëhet më mirë. Dhe për ta mbyllur, meqense jemi edhe në fund të këtij emisioni, Ilir thatë që keni vajza të talentuara, vajza që punojnë me dëshirë. Ne kemi edhe një ekip kombëtar që drejtohet nga ish lojtari profesor Son Altin Rakli. Funksionon për disa vitesh madje ky ekip, ndonse me rezultate modeste, po gjithsesi është një zhvillim pozitiv. A ka pasur në një ftesë nga ekipi kombëtar për një prej vajzave, ndonse janë ende në moshë të re? Ka pasur një rast? Ftesë për në ekipin kombëtar. Për në ekipin kombëtar janë bërë 2-3 kërkesa, të cilat unë nuk mundi bëj publike sepse në janar shkurt do të mbledhet ekipi kombëtar dhe e rëndësishme është pra që ka pasur ftesa. Ftesa dhe pasi... për ekipin e 19 vjeçar, domethënë 19 e poshtë, sepse janë dy ekipe. Një drejtoj nga Sajmir Keçi, ka qenë. Pra ekipi kombëtar thotë ka dy ekipe, dy ekipe, pra ekipin e territorave dhe një 19 vjeçar. Që vajzat tona janë në të moshë. Po janë në moshë. Edhe te 19 vjeçar do të bëjë kërkesa, domethënë tek dy ekipet, pra qitimi të qartë. Po, të dy ekipet ka pasur ftesa. Ka pasur. Po. Tani unë nuk do të bëj dot publike një inkurajim për vajzat. Nuk ka inkurajim sepse se duhet që jepet çfarë vëmendjes kur vjen një ftesë, po motivim, motivon më tepër. Si ekipi kombëtar aq më tepër për vajzat që po diskutojmë në këtë emision, por edhe në çdo lloj ekipi, qoftë tek meshkujt, kur merr një ftesë nga një ekip kombëtar, do thotë që ke një vlerësim. Ke një vlerësim nga dikush që është më lart se. Dhe kjo është vërtet një motivim. Kjo është motivim shumë i madh, jo vetëm për ato 2-3 lojtare. Po një shtys për të punuar më shumë për vajzat e tjera. Për vajzat e tjera, ai shikoi që ne na interesi për ne është i madh dhe mund të arrim më lart. Për mua do të dëshira kryesore për një nga vajzat e ekipit tim të veshë panelin e ekipit kombëtar. Patjetër, patjetër, është një vlerësim edhe për ju si trajner, sigurisht. Patjetër. Se biseda nxjerr pyetje interesante do thoja. A ndiqen në ndeshjet tuaja zyrtare nga pjesëtarë të Federatës Shqiptare të Futbollit apo nga drejtues të ekipit kombëtar? Po. Ka keni pasur raste? Po, kemi pasur shumë raste. Ka qenë prania e ndaçë dhe trajnerit të ekipit kombëtar Altin Rakli. Po. Ndaçë e ekipeve të moshave 19 vjeçare. Pra ka një interes edhe nga ata. Ka interes dhe nga pjesëtarët e Federatës Shqiptare të Futbollit, të cilët vinë dhe ndjekin dhe mbajnë shënimet e tyre përkase për çdo një ndeshje dhe vlerësimet e tyre. Domethënë, ky është një vlerësim shumë i madh. Në kuptimin jo se çdo gjë po vlerësohet, por jepet dorë, jepet shkak për zhvillimin e këtij sporti të ri në Shqipëri. Ky është sporti i ri në Shqipëri. Atëherë, drejtor, në qofë se nuk kemi një gjë për shtuar, në mbyllim dhe këtë emision. Jo, faleminderit për ftesë, faleminderit për bisedën e këndshme që bëm, që të vlej kjo bisedë, të vlej për vajzat e reja, që t'i afrohen sa më shumë këti sporti ka i bukur që është... Futbol, është një loj magjike, edhe shumë e përhapur në botë. Edhe unë ju falenderoj për këtë bisedë të zhvilluar në studio dhe ju uroj suksese në këtë nismë të re, të thosha, që ka marrë shkolla juaj për zhvillimin e futbollit të femrave. Pasi është ekipi parë aktualisht që përfaqëson Durrësin me një aktivitet zyrtar që është kampionati kombëtar i futbollit për femra. Atëherë të nderuar miq,
këtu jemi edhe në mbyllje të këtij emisioni, kemi folur në minutazhin e ti për futbollin e femrave, për skuadrën e futbollit të femrave të qytetit të Durrësit, që përfaqësohet nga shkolla e mjeshtrisë sportive e njohur ndryshe edhe si Shkëndija e Durrësit. Me mua në studio në këtë emision ishin Artur Velaj, drejtori i shkollës së mesme sportive kombëtare Bernardina Qeraxhi. Faleminderit Artur, faleminderit ftesën që pranuat. Ka qenë me mua në studio Ilir Kastrati, antar i departamentit futbollit pranë kësaj shkolle dhe trajner i skuadrës së futbollit femrave. Faleminderit Ilir. Faleminderit juve. Dhe Bleona Aliaj, nxënëse pranë kësaj shkolle, si dhe pjesëtare e ekipit të futbollit të femrave. Bleona, faleminderit dhe të uroj suksese në karrierën tuaj. Faleminderit. Atëherë të nderuar miq, kaq ishin minutat e përgatitura për këtë emision. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.